të kanë ndodhur të shohësh ambazhet, qese plastike, shishe dhe mbeturina të tjera të hedhura në parkun ku ti luan. Sa tup është kur shikon në male e gjen vendin plot me mbeturina. E diti që vetëm një cop xhami mund të shkaktoj zjarr në pyll. Prandaj duhet të jemi shumë i kujdesshëm. Nga të gjitha gazet në ajër, oksigjeni është më i rëndësishëm për jetën sepse asnjë gjallëse nuk jeton dot pa të kur i merë frymë oksigjeni, hynë në mushkërit dhe përhapet në të gjitha trupin. Kjo gjë të jep ty energji. Atëherë mirë se keni ardhur. Ne sot do të flasim për një ditë shumë të rëndësishme që është dita e tokës. E dini ju pse është kaq shumë e rëndësishme kjo ditë? Pse di? Pse është festa e tokës? Sepse është festa e tokës dhe ne çdo ditë festojmë për tokën dhe duhet të kujdesemi për të. Pse është shumë e rëndësishme që ne çdo ditë mbeturinat mos hedhim në tokë? Po? Sepse toka bëhet ambienti shumë i shpifur dhe pastaj energjia do bëhet shumë e shpifur nga plerat. Po si ndikojnë këto plerat që ne hedhim vend e pa vend në rrugë ose në klasë? E di pse nuk do t'i hedhim plerat në tokë, pse na don ti ajrin dhe ne pa ajër nuk jetojmë dot. Pse çfarë marrim ne nga ajri? Ne marrim, po? Oksigen. Marrim oksigenin. Dhe këto oksigenin çdo ditë në atmosferë ose në tokë e nxjerrin pemët, po. Dhe ne nuk duhet i presim pemët, por duhet të mbjellim sa më shumë. Nëse pemët na japin e oksigenin, ne, ato çfarë marrin nga ne? Ato marrin dioksidin e karbonit dhe nga ana tjetër na japin e oksigenin, që është kaq shumë i rëndësishëm sepse qarkullon në të gjithë trupin ton dhe na bën ne të fuqishëm për të kryer çfarëdo lloj aktiviteti. Edhe kur ne flasim, flasim sepse marrim energji nëpërmjet oksigenit. Po më të kishim ne ajër në dorën. Po, i pse është shumë i rëndësishëm. Oj shërben që të jetojnë të gjithë. Edhe për shembull, ku është një ditë vere dhe ne nuk kemi ujë dhe duam ujë. Ne mund të dhe të vdesi po s'patëm ujë. Dhe po tishim, kishim shumë vapë, na pjeshe shumë ujë, ishim shumë të lodhër, s'kishim ujë. Dhe ujë na jep në oksigen, dhe na jep fuqi. A dini ju që pjesa më e madhe e trupit tonë është ujë? Po. Po. Dhe e gjithë tokës është 70% e planetit tonë është ujë. Në çfarë formë është ujë? Ujë ne kemi në gjendje të lëngët, atë e pim çdo ditë. E kemi tek shiu që bie çdo ditë. Ujë na jep shumë fuqi që na energjikon trurin që akoma t'jap 5 vjet gjakut të trupeve tonë, se nëse gjaku nuk prodhon të trupet tona, atër ne do vdek. Mirë, e dini ju që ne duhet akursejmë çdo ditë ujin? Po. Po pse është shumë e rëndësishme kjo? Ujë është shumë e rëndësishme që ne të jetojmë të gjithë. Edhe po pimë ne ujë, ne freskohemi. Po çfarë bëni ju në mëngjes përpara se të shkoni në shkollë? Sa zgjoheni në mëngjes? Unë piu një herë para se të shkoj në shkollë. Po? Edhe lanë edhe dhëmbët. Lanë edhe dhëmbët. Unë çdo mëngjes pi gjithmonë ku zgjohem ujë. Shumë mirë. Po në momentin që u lani dhëmbët edhe fytyrën, a e lini rubinetin e qezë në shapur? Jo. Pse nuk e bëni këtë gjë? Haxha duhet dhe ne nuk.
Po, ne duhet ta kursejmë ujin. Unë sa qërë në mëngjes, shkoj të tualeti dhe laj fityrën dhe dhëmbët. Po, a, ju ka këshilluar mësuesja dhe mami në shtëpi që të hani gjithmonë mëngjes? Po. A ju ka thënë mësuesja në shkollë dhe mami në shtëpi që duhet të hamë gjithmonë mëngjes? Po. Po pse është kaq shumë e rëndësishme kjo dhe pse ne duhet ta zbatojmë? Pse na jep energji dhe ne pa energji nuk bëjmë asnjë gjë. Dhe ne në shkollë s'mund të bëjmë detyra, do lodhemi. E sa ne të klo, ku ne të bëmi detyra në shkollë, do shkoni një fjalë dhe pasaj do bëni një orë pushim. Po, sepse do të na duhet të merrnim prapë energji, shumë mirë. Po, nuk kanë gre mëngjesin në mëngjes, në te shkolla, në ham ushqimin dhe kur vim në qëndrë, pastaj kërkojmë prapë dhe nuk vendo detyra tas në qëndrë. Pra, nëse ne nuk kemi energji, nuk mund të bëjmë asgjë. As të mendojmë, as të flasim dhe as të kryejmë ndonjë aktivitet tjetër. Ju tek libri Klik, tek energjia, keni lexuar dhe keni mësuar që energjinë e marrim nga natyra. Po në qoftë se ne përdorim energjinë dhe burimet që i marrim nga natyra të energjisë, si nafta, gazi dhe qëmyri, ne ndosim ambientin apo jo. Ne e bëjmë që ajri të ndotet. Atëherë çfarë duhet të përdorim ne për energjinë? Bicikletë, patin, skateboard, skute elektrik. Po, shumë mirë, sepse në qoftë se ne lëvizim me makinë, atëherë çfarë ndodh? Makina, autobuzi, lëshojnë tymra dhe bëjnë të mundur ndotjen e mjedisit. Është shumë e rëndësishme që ne gjërat që i kemi në shtëpi, të mos hedhim vënd e pa vënd, por ti përdorim, ti riciklojmë dhe ti vendosim ku? Të vendosim në vendin e duhur. Pse është e rëndësishme që ne ti ripërdorim gjërat? Nga që po ndotin ajrin e pisët. Po ndosin ajrin dhe kështu bëjnë të mundur që të shkaktohen, të çlirohen në atmosferë gazet cilat janë të dëmshme. Të ndosin ujin. E dini ju që uji është shumë i rëndësishëm edhe për kafshët që jetojnë në lumenj, detë dhe oqeane? Peshqit po hëngrën tapa ose kështu gjëra mund të ngordhin. Prandaj ne nuk duhet të bëjmë ndotje të mjedisit dhe as të ujit, sepse kështu rrezikojmë edhe specet ose gjallësat të cilat jetojnë në ujë. Mirë, a dini ju të ricikloni? Po. Çfarë do të thotë riciklosh? Me riciklime mund të bëjmë projekte dhe shumë lloj gjëra të tjera. Po. Pra ne mund t'i përdorim edhe një herë tjetër gjërat për të cilat nuk na nevojiten më, por mund t'i përdorim për diçka tjetër dhe kështu ne nuk shkaktojmë ndotje të mjedisit dhe të ajrit. Po. Tjetër, çfarë keni lexuar tek libri Mbeturinat? Kemi lexuar që nuk dhe të bëjmë ujin e pisët dhe gjëra të tjera. Po, e dini ju që nëse ne ndosim ujin, bëjmë të mundur që të shkaktohen edhe shumë sëmundje? Po, se pastaj pim ujin të pisët, jo ujin të pastër. Po, dhe jo vetëm që do të kishim ujin të pisët, por e dini ju që shumë vende dhe shumë fëmijë nuk kanë ujë për të pirë? Po, po. Nuk kanë ushqim, nuk kanë ujë, prandaj si do të kujdesemi në për ujin çdo ditë? Atëherë në mëngjes, kur ne lajmë dhëmbët, duhet ta mbyllim rubinetin. Po, që uji të mos humbas. Uji dhe ushqimi nuk duhet të shpërdorohet. Po, shumë mirë, po. Duke shpërdoruar ujin, ne bëjmë që edhe ato fëmijët që jetojnë në vende që nuk kanë ujë ose që kanë ujë të pisët, të mos kenë ujë për të pirë. Dhe prandaj ne çdo ditë duhet të kontribuojmë që të mos e ndosim ujin dhe të mos e harxojmë atë. Kur ju përdorni fletat në shkollë për të vizatuar, çfarë duhet të kemi parasysh ne për letrën? Dini pse nuk do t'i harxojmë letrat, pse bëjnë nga pema, pema na oksigjen, po harxojmë gjithë letrat dhe morë më shumë nga pema, na harxojmë dhe pema dhe nuk kemi më oksigjen. Pra, çfarë mësojmë ne nga kjo? Që letra nuk duhet ta
ta shpërdorojmë. Edhe kur printojmë, duhet të printojmë nga të dy anët e letrës. Mirë fëmi, faleminderit shumë, besoj se sot keni mësuar shumë gjëra për ditën e tokës, se sa rëndësishme është ajo, dhe ne do të shihemi përsëri për të folur për natyrën dhe për librat e Albas. Faleminderit!